Jo se të ti shumë bëjt i marrë qëtash. S'ka pse i marrë. Komplet. A ne është i bllokum krejt ai ka i komshia, ne? Shqetësimi jonë është me këtë kanal që vjen prej kalas, tonë halet e lagjes krejt kalojnë një tu. Edhe na kena ramë nallë, tash sa vjetë u bon, qysh ku e kanë vjetë tortusha, si me thanë, kena bon kese, kërkese për ditë gati po thujse. Vinë këtu, shofin, hikin, si të sjellësit, si të bashkisë, njani e ka tjetër, tjetër e ka tjetër, i zim ka me shku. Në zim që me vepru, unë me fëmijë të në shtëpi. Një edhe e dytë është i gjatë që kur vjen që morim telefon njës të, të pavim, tha, veç ta shohim, të s'janë që me të bë, tha. Me prish të smuna, tha, me pastru, sa është të gjatësi e madhe. Kanali a blloku krejt, a blloku krejt. S'ke, sa më s'di që të veproj. Kam edhe fëmijën e smunë, më që s'kam rrezik ujit, me nere me thënë të krejt halet i tu në borë, më plasin. Kur bllokohet kjo këtu. E dyta është edhe gjë tjetër, s'munja me ja blloku atje, thot atje, ka kanë kanalin rrugë tjetër, s'ka kanë tu. I ka i kalas. Ka kanë në kryqëzim të rrugës, jo këtu. Këta e kanë kthy kur u bë pallati i ri këtu, e kthyn këtej. Ne kërkojmë të pak të bëhet i gjë me ne, mor, ta pastrojnë ata, ata mbyllin krejt atje, unë se du, mirë se halet i kanë pranuar, se më thënë se nuk ka probleme fort për këtë banjo, si kanë qenë. Po jo, u i kalas. Ma keq s'ka më veç që puno sa dush në këtë shtëpi, veç lagështina, më kanë ra krejt savatime, gjana, tana mrena. Kam prish shtëpinë, kam prish bojën e tana, me pa lagështinën si është e uji, sa është rreth akollë, krejt jam i rrethum në knet. Komplet është e ba rreth e rreth kanali që na ka ardhë tejna, është komplet rreth e rreth shtëpisë time. Shtëpia ime gati mu myt mrena mu funos, a bo si knet. 10 vjet po ka i kjo. Kena bo kërkesa, po mes ujnave të zeza, me nere me thënë qa ka bën tan lagja, më vinë në oborr time mren shtëpi time. Dhe vetëm nga era, si dimen, si verë, vetëm era të myt. Pa llogarit uje, janë ku boll, gjithkundi. Gjithkundi kena bo kërkesa, kena bo ankesa, gjithkundi. Vim sot e vim nesër, vini shofin, iki dhe asi gjë nuk bëjnë, nuk kryjnë punë. Këtë lagje si të kalon. Po, tonë hale të kalon, atje.